Republika Islamike e Iranit ka reaguar një ditë pas aksionit të policisë në kampin e mujahedinve në Manës të Dursit. Përmes një reagimi zyrtar, Irani paralajmëron se Shqipëria duhet i marrë seriozisht kërcënimet e MEK, teksa e cilësojnë kampin në Manës bazë të organizatës terroriste Mujahedin Khalq. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme të Iranit, Nasser Kanani, vuri në dukje se MEK do të përbëjë gjithmonë një kërcënim për sigurinë e vendit pritës, për shkak të natyrës së tyre terroriste. Shpresojmë që qeveria shqiptare të kompensojë gabimin e saj në pritjen e këtyre terroristëve. Për këtë arsye, qeveria irakiane i dëboi dhe qeveritë e tjera refuzuan t'i pranonin. Gjatë aksionit policor në kampin Ashraf 3 në Manës, ku është vendosur e ashtu quajtura opozita iraniane në mërgim, pati tensione mes efektivëve dhe mujahedinve, për shkak se këta të fundit e refuzuan kontrollet me urdhër të gjykatës së posaçme. Përpasoi një person gjeti vdekjen, ndërsa të tjerë mbeten të plagosur. Policia arriti të sekuestrojë një sik kompjuterike dhe dokumente nga ku dyshohet të jenë kryer edhe sulme kibernetike. Spak nga ne saj prej muajsh ka nisur hetimet për mujahedinët, pasi ka informacion se mund të kenë kryer sulme kibernetike jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë.